ka dëbuar dy shtetas të Zvicrës pasi një gjykat u anulloi dënimin me burgim për shkak se ata kishin bërë me duar Shqiponjen, një gjest që sipas prokurorëve serb shihet si simbol për Shqipërinë e Madhe. Ky simbol është referencë për Shqiponjen dukrenare që gjendet në flamurin e Shqipërisë dhe po ashtu përdoret nga shqiptarët në mbar botën. Autoritetet serbe cilësojnë këtë gjest si provokim nacionalist. Dëbimi i BC dhe GV u bë pas marrëveshjes që ata arritën me prokurorinë serbe, pasi fillimisht ishin dënuar me burg për 1 vit e 6 muaj bashkarisht. Gjykata serbe ka thënë se BC e ka fotografuar mikun e tij GV duke bërë shqiponjen. Sipas vendimit të dy shtetasit të Zvicrës, nuk do të kenë të drejtë të shkojnë në Serbi për 10 vjet. Ka shkuar në 5 numri të arrestuarve në aksionin e antidrogës në Prizren. Gjatë bastisjes së një shtëpie janë gjetur edhe konfiskuar 14 çese substancë narkotike, dyshuar si kokainë me peshë prej 4.39 gram, 67 çese substancë narkotike e dyshuar si marihuanë me peshë prej 1 kg e 103 gram. Gjithashtu janë gjetur dhe konfiskuar edhe 5 telefona dhe një automjet. Rasti vazhdon të jetohet nga njësitet e antidrogës së policisë së Kosovës dhe vendime tjera do të merren në koordinim të plot me organet e drejtësisë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti gjatë ditës së sotme do të mbajë një takim me mërgatën në Oslo të Norvegjisë me fillim nga ora 20. Në njoftimin e lëvizjes së vetëvendosjes thuhet se Kurti do të jetë i shoqëruar nga ministri i punëve të jashtme dhe diasporës Donika Gërvalla. Sipas njoftimit, ky takim është pjesë e një serie takimesh që kryeministri po zhvillon me diasporën për të forcuar lidhjet dhe për të diskutuar rolin e rëndësishëm që ka diaspora për zhvillimet në Kosovë. Pas Oslos, Kurti do të shkojë me 10 nëntor edhe në Frankfurt të Gjermanisë. Këto dy takime me mërgatën janë bërë të ditura edhe nga misionet diplomatike të Kosovës në këto dy shtete. E pikrisht pse këto dy takime të Kurtit u shfaqen nga ambasadat, nga opozita, po shihen që të njëjtat po keq përdoren politikisht në ku fushatën nga vetëvendosje. Sipas Ramush Haradinaj, ambasadat nuk do të jenë kurrë më deg e as pika të partive politike. Këtë reagim, kandidati i AK-s për kryeminist Ramush Haradinaj e bëri gjatë ditës së djeshme, teksa sot pritet të bëjë prezantimin e kandidatëve për deputet ka dega e Rahovecit. Ai paraprakisht pritet të mbajë takime me strukturat udhëheqëse të degës o aleancës në këtë komunë. Rahoveci aktualisht udhëheqet nga aleanca me kryetar Smail Latifi, cili pritet të jetë kandidat për deputet. Ngjarja sot me aleancës është paraprakisht të fillojë nga ora 18:30. Ndërsa Lidhja Demokratike e Kosovës së mbrëm e nisi prezantimin e kandidatëve për deputet nga Prishtina. I pari LDK-s Lumir Abdigjiku tha se subjekti që udhëheq është ngritur në këmbë dhe nuk ka asgjë që do t'i ndalë. Po e therrosin emrin e kryetarit të partisë. I në duar simpatizuesit po mbajnë flamurin dardan, derisa nuk munguan as fotografit e ish presidentit historik Ibrahim Rugovës. Në sloganin bëhu ndryshimi, të enten Lidhja Demokratike e Kosovës mbajti një tubim ku i prezentoi kandidatet e Prishtinës për zgjedhjet të nëntë shkurtit. I këtë organizim e hapi Hykmet e Bajrami që thure e loxhe për kryetarin e partisë. Kam pas fatin të punoj me Dimirin. Dimiri është shumë ambicioz. Nuk pranon ju për përgjigje. Në qoftë se Dimirit i thuhet që një punë s'mund të kryhet, ai ka më i kërkuar syet se pse ajo punë nuk mund të kryhet. E kur Lumir Abdigjiku u ngjit në podium, masa u elektrizua. Kandidati për kryeministër nga radhët e LDK-s është i bindur në fitoren e tij. Rëdh vetës kam një kjetë shkëqyshëm. Një kjetë me integritet personal. Burra e gronë që kanë dritur standartin e punës në nivellet, bëjnë vërtet kërëma. Ata kanë jo vetëm përvojën e jashtëzakonshme në bërin e punë me borë, por mbojnë, para se gjithash, me vete, idealin e madhë të bërjes së ëndrave realitet. Edi Kush është i bindur se Abdigjiku do të bëhet kryeminister. Të bjurojë fitore! Dhe drejtë me Lumirin, kryeministër! E në fund u prezentuan kandidatët për deputet ku kuota gjinore ishte e barabartë. Kandidatët e Prishtinës, ky është ekipi ynë, ky është ndryshimi, bëri ndryshimin. Ju falënderoj gjithëve.
E fitoria e Donald Trump në Amerikë, si duket, po jep pak shpresa ish kryeministrit të Shqipërisë, Sali Berisha, se mund të hiqet masa non grata nga Shtetet e Bashkuara. I pyetur për këtë çështje, Berisha ka thënë se shpreson që të shikoj një Amerikë të vlerave dhe jo një Amerikë të dumanve të Edi Rames. Sipas tij, administrata e Bidenit ndihmoi Ramen edhe në raste korruptive, duke shtuar se pati një devijim madhor nga vlerat universale që popujt dhe njerëzit e lirë ndajnë me njëri tjetrin. Berisha ka thënë se priste nga kushdo që zgjidhej president i ri në SBA t'ia heq masën non grata, pasi beson që ajo masë ishte një grusht shteti ndaj opozitës shqiptare. Teksa liderët nga mbar bota uruan Donald Trumpin për fitoren presidenciale, në anën tjetër nuk pati deri mbrëm asnjë sinjal të ndonjë mesazhi nga presidenti rus Vladimir Putin. Putin nuk komentoi për rezultatet e zgjedhjeve presidenciale amerikane deri në mbrëmjen e 7 nëntorit, kur ai uroi Trumpin gjatë një fjalimi në një forum. Putin lavdëroi Trumpin duke thënë se ai kishte treguar guxim kur një sulmuesi armatosur tentoi ta vreste në korrik. Putin foli edhe për ato që i quajti deklarata të Trumpit lidhur me dëshirën për të rivendosur marrëdhëniet me Moskën dhe për të shtyrë përpara përfundimin e krizës së Ukrainës, duke thënë se këto deklarata meritojnë vëmendje. Për më tepër, Kremlini po shpresonte për fitoren e Trumpit, qërsisht për shkak se do ta vinte në dyshim mbështetjen amerikane për Ukrainën në të ardhmen. Për fund, flasim për një protest të dhunshme që ndodhi pas takimit futbolistik në kuadër të Ligës së Evropës në mes të holandezve të Ajaxit dhe izraelitëve të Maccabi Tel Avivit. Tifozët u përleshën mes vete pasi aty jashtë stadiumit në Amsterdam protestojnë nga një grup pro-palestinez. Përleshit thuhet se shpërthyen pavarësisht nga ndalimi një demonstrate pro-palestineze nga kryebashkiaku i Amsterdamit. Detajet e incidenteve mbeten të paqarta, por kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu është informuar për detajet e një incidenti shumë të dhunshëm që synonte qytetarët izraelit në Amsterdam. Është kuptuar se Netanyahu ka uzuar dy avion të shpëtimit të dërgohen menjëherë për të ndihmuar qytetarët e tij në Holandë. Kuptohet se ky zhvillim vjen pas luftimeve në Gaza, ndërsa Ajaxi fitoi ndeshjen kundër Maccabi Tel Avivit me rezultat 15-0. E ka që përfundojmë edhe këtë edicion informative, ju vazhdoni të qëndroni këtu me ora 7. Mirupafshim. Faleminderit shumë Enes për këtë edicion të lajmeve, ndërkaq miq të dashur.